Welcome back, guys. Today we continue reading our book, The Adventures of Tom Sawyer by Mark Twain. We read the first 2 pages in our previous video, and we are going to continue today and see how far we get. Let's get started. Pas shpinës së saj, diçka kërciti dhe ajo vetëtimthi u kthye për të kapur djalin mat. Behind her back, something knocked or something made noise, and she, vetëtimthi, like a lightning, comes from vetëtim, a lightning, turned to catch the boy mat. Kap mat comes from shahmat, which is checkmate. So, për të kapur djalin mat means to literally checkmate the boy or to catch him in the act. Ku ke qenë? Me se je bërë ashtu? Where have you been? How did you become like that? Thiri ajo, duke treguar fytyrën dhe duart e tij. She exclaimed, showing his face and his hands. Nuk e di, teze. I don't know, auntie. Nuk e di? E di unë. You don't know? I know. Ai është Rachel dhe të kam thënë 100 herë se nëse të gjej duke ngacmuar Rachelin, do të rjep të gjallë. That is jam, and I've told you 100 times that if I find you touching the jam, I will literally peel you off alive. So, I'll kill you, you would say in English. Do të ta tregoj mirë qefin tani. Now I'll show you. Rreziku ishte I pashmangshëm. The danger was inevitable. Teze, teze, thiri djali I trembur. Shiko se ç'ke nga pas. Auntie, auntie, exclaimed the scared boy. Look what you have from behind. Plaka u kthye menjëherë dhe djali u shmang anash dhe nisi të vraponte, u kacavir mbi gardh dhe vetëtimthi u zhduk matan tij. The old woman turned immediately, the boy stepped aside and started to run, climbed over the fence, and like a lightning disappeared beyond it. Matan, beyond. On that side, literally. On the other side, beyond the side. Teze Poli u habit për një çast. Pastaj nisi të qeshte. Auntie Poli was surprised for a moment, then she started to laugh. Ah, si zvura mend një herë nga hilet e këtij djali. Ah, how I never learned from the tricks of this boy. Çdo ditë si lë prapsit. Every day he does not leave behind his misdeeds. Literally. Tomi tër ditën e ditës luajti dhe vetëm në mbrëmje u kthye në shtëpi të ndihmonte Jimin, shërbëtorin e vogël me ngjyrë për të çarë drut e zjarrit. Tom, the whole day, tër ditën e ditës, the whole day of the day, literally. It's an expression. Tom, the whole day, played, and only in the evening he turned home to help Jim, the little colored servant, to cut the wood of the fire. Ose më mirë të themi, erdhi në kohë për të treguar Jimit aventurat e tij, ndërsa I bënte treqerekun e punës. Or, better saying, he came on time to tell Jim about his adventures while he did 3/4 of the work. Vëllai I vogël I Tomit, Sidi, ose më mirë të themi gjysmë vëllai, ishte duke u marrë me pjesën e tij të punëve, të mblidhte ashklat. Tom's little brother, Sid, or better say half-brother, was dealing with his part of the work, gathering the chips, the wood chips. Ai ishte djali I urtë dhe nuk shkaktonte të lashe. He was a quiet boy and did not cause trouble. Pas darkës, Teze Poli I bëri Tomit disa pyetje, në dukje të kota, por në të vërtet me një synim të caktuar. After dinner, Aunt Polly asked Tom some questions, seemingly vain ones, but in reality with a certain purpose. Ajo mendonte se kishte një talent të fshehur diplomatik për t'i nxjerrë njerëzve të vërtetën dhe mundohej të aplikonte gjithmonë këtë gjë me Tomin. She thought that she had a hidden diplomatic talent to bring out the truth from people
and she tried to apply this always with Tom. Si kalove sot në shkollë, Tom? Bënte shumë vap? How was your time today at school, Tom? Was it too hot? Po, teze. Yes, Auntie. Dhe nuk u lave në lumë, Tom? And you did not swim in the water, Tom. Literally, you did not wash yourself in the water, Tom. Tomi papritur u ngrys, por nuk e dha veten. Tom was suddenly dusked, literally. And by that we mean he did this face. Por nuk e dha veten means he did not sell on himself. He did not make it appear that he was feeling like that. Një hije dyshimi e përshkoi të tërin. A shadow of doubt went through the whole, literally, but meaning the whole Tom. A shadow of doubt went through him. U mundua të hetonte fytyrën e teze Polit, por në fytyrën e saj nuk lexoi ndonjë mendim të dyshimt. He tried to investigate the face of Aunt Polly, but in her face he did not read any doubtful thought. U përgjigj I pavendosur. He answered undecided. Jo, teze, nuk... No, Auntie, I don't... Teze Polly zgjati dorën dhe I preku këmishën. Aunt Polly stretched out her hand and touched his shirt. Tani s'ke vap, apo jo? Now you're not hot, are you? Teze Polly u bind. Aunt Polly was convinced. Këmisha ishte e thatë. The shirt was dry. Tomi arriti të kuptonte se ku donte të dilte tezja dhe vendosi të mbrohej nga sulmi I mëtejshëm. Tom was able to realize where his auntie was getting at and decided to defend himself from the further attack. Disa nga ne futën kokën në çezm për të freskuar. E kam akoma kokën të lagur. Ja, shikoje. Some of us put their head under the tap to refresh ourselves. I still have my head wet. Here, take a look at it. Teze Poli u inatos keq që I dha shkak t'i bënte bisht pyetjes, por në çast I erdhi në kokë një mendim tjetër. Aunt Polly got angry really badly, which gave cause to neglect the question, but at that moment she thought of another thought. Tom, besoj se nuk të është dashur ta heqësh bluzën sot, pasi jaka që të qepa në mëngjes do të ishte shqepur. Tom, I think that you did not need to take off your shirt today, because the collar that I sewed this morning for you would have been disassembled. Hiqe gjaketën dhe më lër ta shoh. Take off your jacket and let me see it. Në fytyrën e Tomit u zhduk çdo lloj frike. In the face of Tom, every fear disappeared. Hoqi gjaketën shpejt. He took off his jacket quickly. Jaka e saj ishte e qepur. Its collar was sewn. E habitur, tezja ja ktheu. Surprised, the auntie replied to him. Isha pothuajse e sigurt se nuk do të më ishe bindur dhe do ta kishe kaluar të gjithë ditën duke u larë në lumë. I was almost convinced that you would not have obeyed me and you would have passed all day long washing in the river. Por besoj se kësaj here shpëtove. But I believe that this time you're through with it. Papritur Sid I tha. Suddenly, Sid said, Pse, me petë zia qepe jakën Tomit? Why, with a black string you sewed Tom's collar? Mendoja se ishte I bardh. I thought it was white. Po, me të bardh ishte. Tom, yes, it was with a white one. Tom. Por Tomi ishte zhdukur që kur kishte kuptuar rrezikun. But Tom had disappeared ever since he realized the danger. Vrapoi për tek dera, prej nga arriti të thëriste. He ran to the door, from which he was able to call, Ta tregoj unë ty, Sid, ke për të parë. I'll show you, Sid, you'll see it. Pasi u fsheh në vend të sigurt, Tomi vështroi dy gjilpërat e mëdha të futura në njakën e këmishës. After hiding in a safe place, Tom looked at the two big needles placed in the collar of the shirt. Njëra ishte me petë të zi, tjetra me të bardh. One of them was with a black string, the other one with a white one.
Ajo s'kishte për ta vënë re fare, po të mos ishte Sidi. She would not have even noticed if it were not for Sid. Arnon her me pe të zi, her me të bardh, dhe nuk kishte për ta mbajtur mend. She meant sometimes with a black string, other times with a white one, and she would not have remembered. Por Sidi ka për ta parë. Oh, që kam për ta shtëpur. But Sid will see it. I'll show him. Oh, I'll beat him really badly. Pas 2 minutash, Tomi harroi fare për atë që kishte ndodhur dhe filloi të argëtohej me diçka tjetër tepër interesante. 2 minutes later, Tom completely forgot about what had happened and started to entertain with something else too interesting. Very interesting. Kjo e bëri të harronte fare se në ç'probleme probleme ndodhej dhe ç'e priste. This made him forget completely in what problems he was and what was waiting for him. Nisi të imitonte një fërshëllim teksa ecte rrugës. He started to imitate a whistle while he was walking on the road. Netët e verës ishin të gjata dhe nuk ishte errësuar ende. The summer nights were long and it was not darkened yet. Ndërsa fishkëllente, Tomi vuri re një djalë të panjohur, pak më të gjatë se vetja. While he was whistling, Tom noticed an unknown boy a bit taller than himself. Djali ishte I veshur mirë, më mirë se ç'mund të visheshe në një ditë të zakonshme. The boy was dressed well, better than you can dress yourself in an ordinary day. Okej, kaq lexim për sot. Shpresoj shumë që po e shijoni ashtu siç po e shijoj edhe unë dhe që po mësoni shumë fjalë të reja. Nëse ju pëlqeu kjo video, ju lutem jepini like, bëni subscribe për më shumë video të tilla dhe nëse me të vërtet jeni të dedikuar që të flisni shqip rrjedhshëm, më dërgoni një email në shqipify@gmail.com që mund ta gjeni në përshkrimin e videos poshtë. Shihemi në videon tjetër.